Mos merë mandje rekomëshiut. Sot për bërë të video për pronarët e apartamenteve në ndërtesat eksistuese. Çfarë ndodh nga eksperienca jonë është që ta pronarë për parë se të qesin apartamentin, pyesin komëshiut e tyre sa e këshin të shpinë, apo sa ke dëshirë të ashesë të shpinë, dhe në të mënyri vendosin shpimin dhe shpiz vetë. Ose, shikojnë palatin gjitur, me sa e shë palati i ri apartamentet e veta, dhe përpishin që apartamentet tyre të vendosin të njëjtin në shpimin. Për shembull, një pallat që sapo ndërtohet e ka me 1 euro metër katror, dhe pronari i apartamentit tjetër mendon që edhe shtëpia e tij duhet shitet me 1 euro metër katror. Kjo çon në mos shitjen e apartamenteve në ndërtesat ekzistuese. Ato kanë një serë me probleme si mungesa e ashensorit, hyrja jo simpatike, tavani pak i ulët, gjithsesi këto hyrje i shërbejnë dikujt, por shërbejnë dikujt kur shitet me çmim realist. Prandaj sugjerimi ynë për pronarët e apartamenteve në ndërtesat ekzistuese apo të kohës hendelit, siç i thoshim dikur, është që të kompromentojnë pak çmimin, pra të ulin pak çmimin dhe të shesin apartamentet e tyre për të kënë që ka buxhetin e ulët dhe vetë të shtojnë pak buxhetin e të shkojnë në apartamentet e reja. Mos merrni mendin e komshiut apo do të kushërive tuaj, por tregu është ai që tregon çmimin real për apartamentin. Dëgjoni tregun dhe do t'a kuptoni se sa është vlera e pronës tuaj. Faleminderit.